gjithë fansave të popet. Unë jam Sidi si gjithmonë. Big up, unë jam Angel. Ja pra, Gerdën të Lagja më preferuar për gjithë të rinjt. Lagja më e famshme në Tiranë, Hip Hop District. Jo vetëm Tiranë, po në gjithë Shqipërinë. U bën pak modest tani. Ne në Hip Hop District vim çdo të njëjtë, po jo çdo të njëjtë sjellim njëta gjëra. Dhe ajo çka është më interesante është se gjithmonë neve i sjellim një fresh të javës, i sjellim një fresh të lagjes tonë dhe këtë javë freshi është Fergie. Besoj se të gjithë duhet ta njohim Fergie. Fergalicious Girl ka ardhur mbas shumë vitesh, do të thënë që në 2006-ën, pasi nxori albumin e saj solo dhe këngët e saj të para solo, veç grupit Black Eyed Peas. Unë them vërtetën, Black Eyed Peas kam si grup preferuar, Fergie sepse e njoh dhaj shumë solo, por ky bashkëpunim ama me YG-n është mua më pëlqen të pakën. Pëlqeu. Do të pyes më vonë arsyeën se ka pëlqyer, megjithatë bashkëpunimi i rrallë siç e thash me YG dhe kënga flet për LA. LA Love. Dashurinë mbi LA. Por kritikat në kësaj kënge kanë qenë vetëm mira dhe pozitive. Kritikat sidomos për Fergie njerë, se teksti nuk ishte shumë i thellë, fliste ka përmendur shumë emra shtetesh të tjerë, qytetesh, gjë që s'ishte, ndoshta ka dashur të marrë fancat atyre qyteteve, t'i ofroj. Megjithatë fanca nuk ka pas nevojë të marrë edhe aq nëpërmjet tekstit, pasi kritikat pozitive kanë qenë mbi lukën e saj. Si gjithmonë, Fergie godet, she got it. Atë që ka ajo dhe nuk e heq dot asnjëri, vjen me një look i ekstraordinar, sparkling, zigza, funk, punk, unë do të shoj të folë për Fergie, megjithatë, ndiqeni LA Love. LA Love. Ja, pra këtu jemi sërish në Hip Hop District nga Fergie dhe Fergalicious dhe Glamorous. Unë pëlqeu, ty qa dush, një nga këngët e vetme të Fergie që pëm pëlqeu. Është... Ma të pëse në? Pa, Luku, ndoshta edhe YG ka luajtur pjesën e vet. Shumë pjesë madhe kishte YG. Atë kush e kishte mendën ke YG? Duhet të themi që Fergie përveç vetes së vet, që është super e famshme, në klip kishte edhe siç e patë vetë personazhe të tjerë shumë të famshëm. Kolektë saj, balerina, modele, këngëtar etj etj etj. Pa humbur kohën, do kthehemi direkt te një duo, një dyshe e paparë në të gjitha kohrat e hip-hopit, bëhet fjalë për Outkast. Nuk ka qenë gjithmonë Outkast e emri tyre, nuk e di nëse e di, po kanë qenë jo, Two Shades Deep. Nuk e di se e kanë pasur emrin më përpara, po për gjithë ata që nuk e kanë kuptuar akoma se për kë bëhet fjalë, për kë po flasim ne, unë do bëj një stonatur tani. I'm sorry Miss Jackson. I am for real. Outkast, sorry që stonova, por doja ti tregoja njerëz se për kë po flasim. Nuk kanë ndjekën për herë dytë po stonove kështu prap. E gjithë filmi është se këta ndruan emrin sepse ishin shumë ndryshe, ishin tamam Outkast në skenën e hip-hopit. Jashtë Kornizave. Në Atlanta. Dhe kanë qenë domethënë një luftë e gjatë që këta e bën për të pranuar kjo ndryshimi total që ishin këta të pranohej në mainstreamin e Atlantas. Dhe Outkast ama i ka dhënë fix të emrin që janë komplet ndryshe. Disë fundmi që njëri për tyre ka luajtur në një film. Ka luajtur filmin e Jimi Hendrix, është Andre 3000 që edhe nga pamja, edhe nga trupi, edhe nga të veshurit i gjan shumë të mirë i rolet. Fix fare, duhet më pas si film është. Filmi po, por para se të shikojmë filmin duhet ndjekin në Hip Hop District këngën Sorry Miss Jackson. Sot me këtë backgroundin tonë që kemi bërë Lilo totalisht. Erdhëm sërish në Hip Hop District me një rubrikë shumë interesante të çdo jashme në studio. Për trendin. Në këtë lagjen tonë, në këtë studion tonë nga Ripa. Hip Hop District. Është Hip Hop Trendi që thelë vetë dhe sot nuk do shkojmë shumë lartë, thjesht do kalojmë Adriatikun te grupi Dub FX. Artisti Dub FX, në fakt, për që se sësh më pjesë e grupit. Dub FX ka qënë, është australian, ka qënë pjesë e një grupi, i cili ishte Dub FX ishte super më lartë se sa gjithë artistët e tjerë të grupit dhe doli solo. Erdhi në Evropë, bëri një turne në të gjitha kryeqytetet e Evropës dhe siç e njohim këto fenomenet e YouTube-it që bëhet një video gigante, një nga këto raste është Dub FX. Super i papam. Arsyeja është e papam sepse me anë të gojës ai arrin të krijojë këngë shumë komplekse me anë të atyre pedaleve që ka, si do ta shihni edhe vetë. Është gjë shumë e çuditshme, me anë të gojës ai krijon një gjë simfoni. Do ta ndjekim pa tjetër. Kjo është arsyeja pse kanë në Hip Hop Trend, në Hip Hop Disc. Dub FX. Bankroll kind of big dip. Woo. She gon' bring it on a big ship.
Ja pra kthyem sërish në Hip Hop District në fondin e TI-t dhe YG. Duhet thënë që kjo është një këngë të cilën ne kemi nxjerrë që në fillim tek Hip Hop District dhe gjithë njerëzit e tjerë kanë dëgjuar dhe kanë pëlqyer. Alba The Money. Do kalet e një artist tjetër interesant, po ashtu dhe ky nga LA. Ajo që ka është interesant dhe ajo është emri që lidhet me pamjen e tij jashtë me Kid Ink. Ink për tatuazhet, që është Kid Ink. Kid mendoj që është arsyeja sepse tatuazhin e tij të parë ka bërë në moshën 16 vjeçare dhe është over obsessed. Bile është e jashtëshme që deri në moshën 18 vjeç. Ai është jo over obsessed me tatuazhet, i ka bërë në fytyrë, në trup, kudo. Jo s'është vetëm se është dhe Lil Wayne etj etj etj. Kam dëgjuar që ka 2-3 tatuazhe që ka super të veçanta, preferuar për veten e vet, që është gjyshi, mami edhe një tigër që ka te gryka. Po, tigri është simbol i shenjës të horoskopit në horoskopin kinez. Po, në horoskopin kinez. Kid Ink sot vjen në Hip Hop District me një këngë që quhet Body Language dhe flet për gjuhën e trupit. Nuk e di, dhe nëse e di nuk do ja them sepse ju duhet ta ndiqni se çfarë është kjo body language. Ja pra, sa pëndojshim Kid Ink, që unë e tatuazhuar gjithandej, dhe do vinë të i grup super special, është në fakt bashkimi dy grupeve që kanë kryuar Jurassic 5. Janë 6 antarë, 4 MC. Pit, një sekundë. Jurassic 5 janë 6 antarë, se jo Jurassic 6. Që të pysë është ti. Tani, prandaj kanë bërë që të bëjnë kurios në. Kjo ka që një diçka tip... joke, tip... një grep, një tallë, ja. Një hile. Një hile për të mbajtur të tjerët më, të bërë më kurioz, për të mbajtur që më të interesuar. Me shku me numru këta sa janë. Por janë dy DJ, siç e tham, sepse janë bashkuar dy grupe dhe nuk kanë dashur që të lënë njërin me njërin, të dy të papam, është Cut Chemist dhe New Mark. Cut Chemist është DJ që performon live me grupin, kurse New Mark është më shumë si producent. Është janë që të dy të papam. Me pak fjalë, bashkimi bën fuqin. Shumë. Ne do ndjekim Jurassic 5 sot me një këngë shumë interesante. Concrete School Yards, që do të thotë edhe kjo është një shumë e gjetur që është ajo dituria e rrugëve të betonta që bëhet fjalë për këngë. Ja, dituria që marrim ne te kjo, lagja jonë këto. Dhe Jurassic 5. Ma preu fare. Hip Hop District. Sa mora unë atë vrullin u. Ta i ka muzika këtë gjëra. Në njerë të ngre, në njerë të ullë. Të ngritet dhe ullet, i kanë ndjerë dhe Dizzy Rascal, ama, kjo artist i radhës që kemi sjellur. Është një ato artista që ka folur shumë, sidomos për politikën, dhe kundra kryeministrit Blair të asaj kohë në Angli. I don't like fare këtë pjesën që nga tronë me politikën artistat. Jo, kanë dhe ta qartë thonë, që mos të mirë duhet ta thonë. Dhe, por duhet thonë ama që kur bë zgjedhjet e Obamës, ky mori pjesë në politikë dhe si duket ato ankesa që kishte, mendonë se Obama i kishe plotësuar. Në fakt ai doli me justifikimin që është shumë mirë që hip-hopi të jetë pjesë e politikës, pasi hip-hopi tërheq shumë të rinj, në këtë mënyrë të rinj do i afrohen më shumë politikës të dinë kush janë të drejtat e tyre, detyrat, të dinë për këtë duhet të votojnë. Është diçka pak e stisur dhe kontroversare për faktin që ai deri dje bënte ca tekste antipolitike, sigurisht për Blerin, jo për Obama, po prap. Po, ato politika të soi, ëh, po. Po, djali tjetër është Calvin Harris. A, këtë tipin mund se njoh fare për vetë. Nuk e si ta njohësh, se ti nuk merresh fare me fashet teme si puna ime. Unë tani këtë djalin do të tefteris 1, 2, 3, 4. Hajde nxirë. Ky është ai faqezi që la Rita Orën. Atë krenarin ton të madh. Këtë ke bërë më djalë. Nuk e dim pse e ka lënë aty, nuk e di çfarë të themi, çfarë të çajm, sepse në fillimet e tij, madje kur ka bërë këtë këngë mbi gjitha, ka qenë një total loser, një rik shumë flok gjata, i dështuar. Dhe kjo është një provë shumë e mirë, ju nga shtëpia shikoni që se si një ri që kur lidhet me Rita Orën, bëhet i papa. Jo, nuk është Rita Ora arsyeja suksesit. Jo, një ri që ndoshta nuk është aq i bukur në fillim, aq i suksesshëm, e po të punoj fort, mund të arrij aq lart, sa të bëhet një ndër DJ-t më të paguar në botë dhe më të famshmet. Edhe që Larita Orën, me gjitha ta, po, tu ka bërë rap, ajde ndjekim me këngë Dance With Me. Red lights max, don't try to size up. You better wise up to the rap criminals. We're on the rise up. We're selling dope till we succeeded. Dope beats and lyrics, no in the house.
Jo vetëm in the house, po do shkojmë çik më larg in the house, sepse është ai momenti kur ne flasim për Hip Hop International dhe udhtojmë nga një çik do për Europë. Po skemi për tikur aq larg ama, kemi për pra getit nga ana tjetër Adriatikut. Në Itali. Do bëhet fjalë për një artist nga Sicilia, mirë po është adoptuar dhe ka ikur në Amerikë me prindrit dhe është kthyer në Itali dhe vazhdon karrierën e tij si rapist. Është E Green, është një super artist underground, hardcore, flet për tema sociale dhe gjëra që i ndodhin ti në jetë. Është gjë më e ndryshe për këtë, është se mund të bëj tekste edhe në italisht dhe në anglisht dhe i ndron brenda këngës. Është shumë ndryshe, domethënë në italisht s'është se flasin shumë vetë anglishtën mirë dhe për vetë fakteve të filmave, gjë. Mirë po. Por nuk jasim ne, artista, ne flasim çdo gjë mirë. Po, për këtë madje kam dëgjuar që është një ndër artistët që performon shumë mirë live. Po. Kjo është diçka për tu vlerësuar, pasi shumë pak janë artistët që arrin të performojnë live dhe hip-hopin që do një aftësi shumë skills që ti je i pëlqyer. Ne, të themi të drejtën, i Green nuk të kemi ndjekur asnjëherë live. Por ju, shikuesit tan, të cilët jo vetëm i Green, por edhe shumë artistë të tjerë që janë kudo nëpër botë, në international që luajnë hip-hop, mund t'i keni ndjekur, mund na shkruani, ne jemi në sugjerim sa tani rrjetet tona sociale që të dalin në post. Ne nuk do lëvizim në çdo shtet që ti kërkojmë, ta ndihmoni pak dhe ju, apo jo. Kështu që në sugjerim, ndonjë koment, ndonjë diçka, mi po gjatë kësaj kohë që po presim, E Green me Hip Hop. Ja pra, artisti i radhës që kemi sjell, Gjigandi. Po si çavare pa këngë. Gjigandi. Po është Rihanna ma, me këngën Bad. Ti e di se ndjehem për Rihanna. Po fit për mua ma, që jam gocë e keqe. Nuk ta fal fare. Okej, ta falë. Nëjse, nëjse. Nëjse, bro. Mirë, mirë. Artisti radhës, Busta Rhymes, dikush që nuk e njeh Busta Rhymes, kusht e di çfarë do të dëgjoj hip-hopin. U ka shans. Është bëj pak atë sondazhin, ngrini dorën kusht e njeh. Gas. Ska njëri fare që. Okej. Po ideja është kjo. Që në fillimet e tij ka pasur, ky artist ka pasur ndonjëherë frikë të eksperimentoj me lookun, me stilin, me veshjen, me videot, komplet ndryshe nga gjithë kontemporanët e vet. Është një artist që ka bërë këngë që nga R&B dhe soul deri ato më underground dhe hardcore. Është i gjithanshëm. Është dhe super e shpejtë, gjë që ty e di që të pëlqen. Ua, mua më pëlqejnë njerëzit e shpejtë. Jo, më të folur e ka fjalë. Nuk e kam takuar në një Busta Rhymes-in që ta di më pëlqen apo jo shpejtësia e tij. Megjithatë, ai meriton që ti t'ia heqësh kapelen, sepse ka fituar një çmim Guinness për faktin që është një reper aq i shpejtë dhe ka aftësinë që brenda një minutazhi shumë të shkurtër sekondash të thotë një mori zanoresh, një mori rockish dhe për këtë ka marrë një çmim Guinness që ti gëzoj ato lekët, ta gëzoj çmimin, isha edhe një herë tjetër kapelen tim. Nuk besoj se ka ndonjë njerëz që nuk kanë nostalgji për vitet e Busta Rhymes-it. Ai është ende i suksesshëm për ju ata atëherë. Edhe kur dolën këto video, sidomos kjo që kemi zgjedhur ne për ju sot, bëhet fjalë për Huha, është komplet idealizimi, realizimi, mënyra se si është bërë video është gjë shumë shumë e papamshme. Po bëjmë gati në pozicion për ta prezantuar tash. Është ha. Video e papamshme. Dishin më pak tjetër. Get a calculator, do the math. I made 1,000 songs that made you move your Ja pra, unë s'du të them lajmin e keq, por është kënga e fundit që ne do prezentojmë. Është fitusja e sondazhit radhës që kaloi. Ti je gjithmonë lajmëtari i keq i fundit e emisionit. Dhe sondazhi ishte... Pa, atëherë, fitusja i sondazhit të javës e kaluar. Që ishte cilët nga këta artista trupat e tatuazhuar, ju pëlqen. Unë jam shumë e sigur që votuset kanë qenë femra, që nuk i kam para fare tatuazhe dhe as nuk i ka shku me një fare këtë tatuazhe se kanë qenë totalisht të fokusuar e ke 50 cent, po ku tjetër ato krat, gjokës, i gjojnat po qa sysh, po qa buzësh, po qa trupi ja unë s'mund të them gjë për gjitha këto syt, buzët, funda, gjonat por stilin e ka të papam këngë që kemi zgjedhur ne e ka të papame faktikisht këngë është diçka shumë interesante si që dini Hip Hop District kërë transmitohet të djelën në orën 7:30 dhe të hanën në orën 11 që ju të gjithë do jeni duke festuar ditën time. Edhe jo më kot kemi zgjedhur këngën In Da Club, e cila është absolutisht një këngë party. It's her birthday. Kalofshi sa më mirë këtë javë.
neve na mbete vetëm ta mbyllim emisionin. Ja tha shumë tani lajmin e keq. Dhe sondazhi në radhë që vjen duhet me shkruajt dhe ta lexoni dhe të votoni se un personalisht më kanë gjel hatri s'keni marrë shumë pjesë. S'po ju a themi që ta shifni vet. Angie, ju po fart. Peace.